Një qytetar i është drejtuar redaksisë sonë për të bërë një apel në emër të të gjithë banorëve të fshatit Stojan. Kemi ngritë shqetësime për këtë rrugën e fshatit, do me thënë, ka gati një vit që këtu nuk vihet, as nuk vihet dorë, as nuk hidhet, as një kamion çavull, as kanalizimet skandaloze të bllokume total. Ai deklaron se në fshatrat e tjerë të Bashkisë Mat janë realizuar ndërhyrje në infrastrukturë dhe kërkon shprehimisht të merren të njëjtat masa edhe në këtë zonë, duke i bërë apel organeve kompetente të kryejnë asgjë më shumë sesa detyrat e tyre. Do vim, do bëhet, do vim, do bëhet dhe ndërkohë që në fshat rruga është skandaloze, siç e shihni edhe vetë. Nuk e di çka mund të flasim, ju bëj thirrje nëpërmjet jush, ju lutem sa më shpejt ndërhyni në rrugë sepse në fshatin Stojan e keni lënë shumë gjendje emergjence. Fshati Stojan në Ulëz çdo ditë e më shumë po braktiset nga banorët e saj. Shkak për këtë është pikërisht mungesa e infrastrukturës. Banorët shprehen të shqetësuar se nuk po munden më të vizitojnë as prindërit apo të afërmit e tyre. Ndonëse kanë realizuar denoncime të shumta ndër vite, ndër tre dekada nuk është bërë asnjë ndërhyrje efektive. Është koha që zëri i tyre të dëgjohet dhe të ndërmerren hapa konkret për t'i dhënë zgjidhje transparente këtij problemi.